الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمدك ونشكرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahun e falemderojm dhe vetëm nga i fali dhe ndihmë kërkëm. Të ndërshë në vëzër, askush prej nesh nuk ka drejt të mendonë se Allah subhanahu wa ta'ala nuk e mëshira. Dhe se cili prej nesh nuk guxon me i humbë shprej sa të Allah dhe shonë na falë gabimet dhe në mëshira. Se cili prej nesh, o gabimtar, gabimtari më i mirësht ai që pendohet. Dhe në këtë muaj të bekuar, duhet se cili për nesh të shfrizon rastin për ndë një gabim eventual, sa dhe që nështi vogël, pëndohemi dhe të kërkim falje të Allahu Subhanahu wa ta'ala. Allahu Subhanahu wa ta'ala në Kur'an thot, wa nabluwakum, do t'ju sprovoj juve, bisharri wal khairi, edhe me ndë një sprovë të keqe, mirë po do t'ju sprovoj edhe me të mira. Edhe e keqja, edhe e mira janë sprova, mirë po janë fitne. Sepse njeriu realisht nëse se analizon mirë, kujtohet mirë, të mirat më shumë janë sprovë se sa të ligat që i ndodhin. Nëse e merr analizon, cili është më i sprovuar, ki fukaraja apo ki pasaniku? Pasaniku i sprova diko më të mëdha. Ne mendojmë se ai ndoshta më mirë. Po, ai ka të mirat, çka do blejnë, çka do shete, çka do ku do shkone, ke rregull. Ama gajle dhe sprovat a i ka më të mdoja se sa një fukara i cili është i sprovuar me paknatësi, themi, ekonomike. Nuk e ka gjendjen ekonomike të mirë, ama mos mendojmë se veç kjo i sprovuar. Por edhe ai që ka, Allahu subhanahu wa taala ka sprovuar. Allahu në Kur'an thot, i'lemu, i vjen shqip, dijeni ose ta dini enma el hayatu dunya laibun wa lahwun wa zina. Ta dini ju se jeta në këtë botë është loj, laibun. Fjala laibun gjuhën arabe përkthehet loj, wa lahwun o qef, me bo qef në këtë botë, wa zina o zbukurim. Kjo botë e bukur. Vë të fa khurën o mburje, bëj në kum. Njerëzit mburën, kush që ka kaon këtë botë, pasani ku mburët me pasurin e vetë, djetarën me diturin e vetë, sportisti me tariturat e vetë. Asë të li, dhe më thonë, mburët me atë që e ka. Vë të ka thurën fil e mualë, pastaj ne, e kemi atë rivalitetin të ndër më të vete se kush ka ma shumë pasuri. Wal aulat, njerëzit mburën me familjet madhe, thot ma se unë i kam 10 djemë, i kam 30 djemë, i kam 5 djemë. Dhe më thonë, si cili tash, këtu a loja. Që, dykush e lunë ma mirë, dykush e lunë ma keqë, dykush nuk lunë hiqë, ama bota, realisht e loj. Është loj, se Allah subhanahu wa ta'ala thot, inna ma al-hayatu dunya la'ibun. O loj, e kretë varët si e lun. Nëse dite me lujtë mirë, edhe në këtë botë do t'i ishë mirë, edhe botën e ardhshme e fiton. Nëse nuk di me lujtë mirë, por mundohë është vetëm qefët me avon vetës, trupit, e jo shpirtit, atëherë mund është me dështu edhe në këtë botë, më flasim për botën e ardhshme. Të dashë e vëzër o një hadith, pak i gjatë, mirë po unë me kuptim do të them, me kuptim si histori, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, kanë qenë tre njerës në kohën e Benu Israileve, në kohët e mëhershme, njëri ka qenë lebros o një smundje, që smundje lëkurës, e më në gjirën e trishtushme, në gjirën e keqë. Tjetëri ka qenë shembo, flokë t'i kanë rapë.
Ne në gjuhën tënde, përdorim qelë. Ska pas lukë, i kanë rakë krejtë. Tjetëri ka qenë, ama, të me thonë, qërë, nuk ka pa. Mirë po një ditë prej ditëve, Allah subhanu wa ta'ala e dërgon një melek me ingerenca, sepse melek nuk dinë ma shumë se cka i ka mësu Zoti, asë ma shumë, asë ma pak. Ashtu e kanë urdhërin atë. Nuk guxojnë me bë asnjë vepër pa i dhon urdhër Zoti. Mirë po në këtë rast, ja u dërgon Allah subhanu wa ta'ala një melek, edhe me lëku të parën herë takohet me këtë që është lebros, i smundit lëkurë, s'ka. Edhe i thotë, qëfar dëshirë e kej? A i thotë, dëshira ime, më e madhe është këtë smundjeve të më lërgojë Zotit, vësë jam mërzit. E ba njeri ju kur gojë smundit, dhe 20 vjetë, mërzitët. Edhe vetë një njësë më s'me e dashtë. Thotë, mirë, Allah subhanu tala të thash me ingerenca, me leku, i ashëron atë së mundje, edhe i thotë, qka do në tash? Thotë, unë e du deve, me më dhonë deve, pas të me qëta deve që kemi me dhonë, ka mu mundu me punu. Edhe me leku jep edhe disa deve. Edhe vazhdo një jetën e, jetë e ti vazhdo. Pas të shkon të ketë jetë që ka qenë kjellë. Tash, ndoshtë ta e ka kuptimi dhe dhe një smundje të lëkurës në kokë, po përkëthimi akra i vjen qelë, mësë më pas flokë. Thotë, qëfar dëshire e keti? Thotë, valajbe, me me dhamë flokët. Super, e keni po tash kjo moderej këto spitalet që kanë dalë, shkënin bjellin njërëzit flokët. Shkove, ka qef njëri, i kanë ra flokët, ka qef të ketë, gjithë shkanë regullë, s'ka problemë. Shkonin bjellë, edhe kur ta shosh mës 2-3 mujve, me frizur. Ska pas frizur njerive, ka bon frizur në kri puna, kitë regull. Edhe e shëran. Edhe i dalin flokët. Thot, qëka ke dëshirë? Me të dhanë, pasurit, disa. Thot, disa lopë. Ja, e disa lopë. Edhe i vazhdo jetën e vetë, me punën e vetë. Shkon ti i tretë, ti ke që s'ka pa. I thot, a këtë një dëshirë që u munda me të dihmu? Thot, a mund është bëhë kësitë bëhë me më këthi? Kam bëhë qefë të shofë djelin, të shofë hanën, të shofë kodrën, të shofë malin, të shofë nanën, të shofë babë. Nuk i di, i që jam, i që kur njëherë si kam babë. O, që është e dhimshme. Me leku, s'ka problem. Ja këthen të pamë, janë njësë me pa. Alhamdulillah. Thot, qka do? Thot, një tufë dhenshë, dhenë. Do deshni, do dele, s'ka problem. Në dhe e ta për, sot kesh mundësi. Ja, mirë, edhe kje e vazhdo njëtë. Pas disa viteve, me lekun Allah subhanahu wa ta'ala dërgon të të tre prapë. Ama në formë të njeriut. Pa ndo një ingerencë, tashë. Jo shemull, kje ka mirë, shpërblej, ose kje ka kështë dënë, jo. Tho, qëka shifit qëka në duke ba? Qëkon të i pari, të këtë që ka qeni së murë nga lëkura, edhe thot, kam betë rrugë, shumë kilometra kam kalu, pa buke, pa uje, tolat nga në humpë, s'ka mas gja, a mund është me mdihmu? Sepse kam dëgju historinë dante se ke qeni së murë nga lëkura e të ka shëru dikushe, të ka dhënë dhurate. Ja, ja, thotë, nuk është e vërtetë kjo, thotë, unë e vetë i kam bëhtë. E më hanë kritë mirën. Thotë, ju për unë më duke si njofë shën pak, ama kam dëgju se të ka dhënë dikush deve, pas taj ti, ke punu. Ja, ja, thotë, nuk e vërtetë, unë e kritë vetë i kam bëhtë. Opa. E më hanë kritë mirën e Zotit, ta. Njerëve njerë. Njeri, ja. Shkon të i ki diti, thot, njësoj, atë shtosin, atë forën që i themin në gjuhën tanë, unë kam betë askunde, kam nevoj për ndime, mirë po më duke shi njofë shumë,
edhe kam dëgjuar se ti të ka ndodhur që s'ke pas floke, Zotit të ka shëruar nëpërmjet dikujt, të ka dhënë lope, të pastaj ke punue. Jo, jo, thotë, nuk e vërtet. Opa, edhe ke e mohon. Katastrofa. Edhe kujt ja mohon, ati që të ka ndihmu. Kur shkon ti i treti të ki, që s'ka pa, edhe pastaj Zotit ka këthi, pa mërit. I thotë, kështu e kam gjendjen, kam nevoj, thotë, s'ka problem. Ki treti tash, thotë, s'ka problem. Që pasurien, që vend, që ka të dush, merë, sa të dush, ha, që ka të dush, pe, kitë të jotja. Thot, pse, o, thot, pasha Allah, s'ka pas kërë qa. O, s'kam pa, unë s'kam pa. Edhe ka orë, dikuj, Zotë ka dërgu, ma ka këthit pamurit, o, më ka dhonë pasuri, më ka dhonë shëndet. Po, qka ave ke dhend, mere ve keqës, së interesant. Po, qka duon dhend, një mi, e bilat merinër me tapu, pi Australië, kur se shë. E ki tjetëri shemë, dhe shkoj një vezvese e bon, thot, valos frizurën se ka mirë, qelja më bon, nuk del pishvije. Hyqë së del, ju, ose dy treksula i mon, më stashën për punë e madhë, që ka ko lidhe, për. Ose i tjetëri, i se murë, pak. Ama, ata dy se kanë ditë, vlerën, edhe kanë trahtu Allah, subhanu talë. Allahu dhe lëshoni i mëshiroj, i mëshiroj, i fali, ato prap e trathun edhe Zotin edhe trathun këtë që ju ka ndihmon pasta. Mirë po këj treti, ta mam e ka kuptu mëshirën e Zotit. Ta mam e ka kuptu se Allah dhe lëshanu hu e ka mëshiru, e ka shëru, ja ka dhonë pasurin dhe kje e ka ditë se a e pa ta pasurin, jo, ma dha. Prap ma me, prap ma jep, gripuna, edhe i ka thonë edhe që këtë dush. Kjo historia në hadith, hadith e ka përmendë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, inshallah nxjerrim mësime, se cili prej nesh të ndeshëm vëzhgim, e kemi tani gajli, tani problem, tani smundje, kemi probleme ekonomike, kemi probleme shëndetësore, Allahu dhëshoni ju shëroft çfarë do smundje që keni, edhe ju mundsoft me bon ekonomi më të mirë, të keni ekonomi më të mirë sa që e keni. Mirë. Çështja tjetër, ne e dim që gabimet dhe mëkatet janë çështje shumë serioze për jetën e njeriu, sepse ka mundësi që njeriu nga gabimet që i bën sprovohet. Allahu subhanahu wa taala ta dënon. Allahu thot: "Wattaqullah", frikojeni Allahu subhanahu wa taala, "wa yuallimukumullah". Allahu subhanahu wa taala dhe ju mëson, mirëpo edhe diat që ju e vepron. Imam Shafiu, i cili, ne i kemi katër imamat të mëdhej, nuk ma mërmeja që dikush nuk i di, Imam Ebu Hanifja 1, Imam Maliku 2, Imam Shafiu 3, edhe Imam Ahmed ibn Hanbeli 4. Ka pa shumë djetarë, për që Allahu këtive jo ka botë mundshme, kitë botë e njoftë. Për shembull të ndeshëm vëllezër, pse po them? Nëse xhamat shumë, në shumicën raste keni dëgjuar Imam Buhariun apo transmeton Buhariu, transmeton Buhariu. Pastaj Imam Muslimi. Ama ka edhe katër imama të mëdhej, shembull që kanë transmetuar hadithi, kanë tubu hadithe. Ama më pak një, për shembull Imam Nesaiun, e keni dëgjuar? Dikush po, dikush jo. Imam Tirmidhiun, Imam Ibn Majah. Më pak. Se Allah subhanahu wa taala dika e ngrit më shumë me dika. Ato imamat më dhe kanë qenë. Imam Nesai, imam i madh. Mirë po, Buhariu është i parë. Edhe unë po them tash, Imam Shafiu si talebe i vogël ka shkuar me mësu te Maliku. Se ne keni po ne çfarë xheloze do ne unë Hanefi. A qëhet në Maliki? A i tjetërinu, Shafi, pa, po në madhën, qëka ka një. Ua, dilin sa pa mu falë, jo. Po, qëka ka lidhe si je Hanbeli, ose je me Hanefije. A e respekton babën, jo. Po, më skalzo bilet që i takon të një me dhejbet, më skalzo bilet që i edhe musliman se mare. A jo, ne duhet më mburë me pse ina musliman, a jo pse ina më këfillan me dhejbet.
Po, se të në medhebin tanë, janë disa regula shumë përpikta, vallahi, billahi, asë njënë vend se qenë. Bëjën Allah, bëjën. Unë s'pa thamë të është për ju gjamisin, për gjithësi jem duke folë, për kretë musliman, po sa qërishë të ne. Nuk banë më mburë. Qëka po duhet me të regu të është? Po duhet me të regu që Imam Shafiu ka mësu të Maliki. Maliku, o, hoxhi Imam Shafiut. Maliku e ka me dhebën e vetë, Imam Shafiu me dhebën. Bine Imam Shafiu ka di me dhebën. Si Imam Shafiu ka lidhë Gaza, Palestinë. Ku ka jetu andej, i ka njës me dhonë fetfaje, bajgi hoxhe i matë. Kur ka shku në Egjipt, ato Egjiptast, oh, i ka ndru me dhebën. Ka me dhebën Kadim edhe me dhebën Gjedid, gjunë Arabi si këna mësu. Me dhebën vetër, ose shkolla juridike, shafite, e vjetër dhe e reja. Pse se e ka dhonë një fetfa, kur i ka bot disa vite, e ka kuptu që nuk o mirë kjo. E ka dhonë fetfa në tjetër. Am para shkak në nuk banë mu bon, njerës e rigoros, e, unë e hanefi, votin atë tjetë muslimane, mos habitemi. Se meri 4 vetë, edhe njonit thuj, hajde, ti falu si pas me dhejbi, Hanefi, ti Shafi, Maliki, edhe mere diga që nuk ka musliman edhe dhuj, qka në të pon këto, këtë ka me thonë të falë. Apo? Apo ka me thonë, valo, ki kështu, jo, thotë, këtë falëm. E ne më shumë, e kene po, më shumë luftën e problemet e debatet e, i kena ndërmet vetë, sa ma ata që duhet me i pasë. Mirë po, Imam Malik ibn Enes, Imam Maliku e ka pos një libër Muwatta. Muwatta ibn Malik. Ose Muwatta Malik ibn Enes. Edhe këtë libër, Imam Shafiu e ka lexu, e ka nisë me mësu për mendës. Edhe Imam Shafiu e shef që Imam Maliku e shef se Shafiu e oj shumë i zotis dhe i zgjuar. Edhe qka i thotë? Thoto, Shafi, unë jam të e pa që ti shumë i zoti i zgjuari. Veç mbaj e mend, vëndoja mendjen mëkatit, se ndoshta kamera mëkatit se bep, kitë qëto kimi haru. Këtu po du me danë. Nuk ka, që është ja veç me ledzu. A u ka po vaki me ledzu, ose ki di të qka sot se di. Nuk e di si të ka humpë, nuk e di si, pëse se di, a i ki di. A ju ka ndodhë, bile ju matrit, fakultet, me mësu një libër, di, 5 libër në CD. Mundët me ndodhë. Pse? Duhet mu këthi historinë, si cilit vetëm. Kuj e ka odin i gabim, është mirë mu pëndohu me kërku falje. Për atë shkak, mos e neglizhoni rahmetin Allah subhanu talë. Sa Allah dhe lëshano ma i më shirësëm, se sa që me ndërë në të ndërës në vësëm. Që është ja tjetër, këto, që është ja mëkateve, o shumë e rëzikshme, sepse edhe pastaj njeriu ka probleme edhe me risk, me bereqet. Unë shumë herë këna thonë edhe hoxalar kjerë edhe atë që i kemi nxjerë nga Kurani dhe Suneti, se njeriu mundet me pas risk, mundet me pas tolla, mundet me pas ekonomit mirë në familje, mirë po nuk do me thonë që ka bereqet. Unë e njofë njerës, ka 3-4.000, 5.000 euro në mujtë i marrë në rokë, për një ofë, asë një dinarë së të jetë në gjepë. Mi vetë ku i qëri, për një pak në kazino, te kafja, ku e di une, gumët e ndronë kjeri treja, vëqë, jërë gjonë pa lidi. Pse se, duhet me konë atë që e fiton e bereqetshme. Pse ju a nuk njëfë një dini njërë që nuk e fiton parën halala, plotë, këtë ka një njëfë. Si e mërë menje ju, a i që nuk e fiton parën halal, ose e fiton parën haram, ko me pos bereqet në ta. Ska bereqet, a ti ashtu i duket. I duket se u knaqa, për një moment, ko me ndryshu gjithë shka. Kini po, dje par dje, një avu mëso mirë, kohë e mirë, opa. Dje, kur u bo bëftofta, shia nisi e ftofta. Gjulli ka Kosova borë. Ndryshon! Edhe Allah subhanu të Allah, hisë më s'ki gari se të ndryshon gjendjen për një minutë dhe se në mërvesi. Të ndërë se vëllëzër,
Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me të vërtetë robi Allahu subhanahu wa taala, Allahu subhanahu wa taala ja bllokon riskun, ja bllokon të mirat me një gabim që ai ka bërë. E gabimet tash mundun me qenë të vogla, mundun me qenë të mesme, mundun me të vaja. Tash nuk ka qëllimi çfarë gabimi ke bën. Po Allahu dhe shani më shirëshëm, ku po du me dalë? Ban ta ube, po njëherë ku më bon ta ube prapë, anë i bedhe dhjëherë, ua dhe një mi herë ban ta ube. Deri sa të vjenë shpirti këtu në gërgara, ban ta ube. Se ka dhe, du me thonë, deri në dhjëherë, në tre herë, ja. Ta ubeja vazhdanë, deri në ditën e gjikimit. Se njeriu, është unë njeriu, që është on krijesë, sot e ban mirë, ku ta shofë nesër e ka gabu. Mas nesër e bani punë mirë, prapë e ka gabu. Ora çka mos e haroni dhe mos e anashkaloni mëshirën Allahu subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an thot fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, me të vërtetë është e vërtetë se Allahu subhanahu wa taala njeriu e sprovon me çka, me të mira. O njeri respektueshëm, e ka situatën ekonomike të bollshme, të mirë, nivel duhur. Mirë po në momentin që Allah subhanahu wa taala këtë njeri që o mirë, ka shëndet, vazhdon ajeti thot wa amma idha mabtalahu, do të thonë kur e sprovoi me të mira, tha Allahu më ka respektuar. Ama në momentin që Zoti e merr pasurinë, ja merr ndonjë evlad, ja merr ku e di shëndetin, thot Allahu më ka nënçmuar. Nuk ka në rregull. Do më thonë, qka banë gjeniri, banë mëkat, gabon. Mirë po, Allahu aja falë prapë ti, prapë Allahu aja falë. Mirë po, në që vëse, pëndohet sinqerisht Allahu subhanahu wa taala. Të ndërës në vëzër, thot, pejgamberi, o dietar në këtë rast, Ibn Taymija, rahimullah, thot, rënja e gabimeve të mëdhaja nuk është te dënimi që ka mund me mjaudhana të njerëzve, po atë të taubja, meselja. Shembull, në ka orë ditëra vetë kanë gabu, e tash ne, a ma shumë kina mu marë si mi dënu ato, a ma shumë kina mu e forë se si duhet mu pendu ato. Sepse dënojmë, sot e dënojmë, kur ta shofë shmarës një avaj, tapë ka dalë. E ka po si ka po, njeri ka dalë tu. Ama nuk është pëndu, prapë e ban njëjtë nga bim. Prapë në mburg, aj prapë. Ma to kanalet e vejtë, kur ta shofë, shofë, opa. Po t'ja s'ke mburg, apo, vëllo, po, jam i zoti, kam njerëzit. Na, ato ma betet e tana, të ma halë, si, ben, kam njerëzit mune. U bon, bon, ta bon, mirë që ki njerëzit, të më thonë. E qka du të mi thonë, ti mi thonë, vëllo. Edhe pse ki me njerëzit, që atë gabim që e ki bon, e ki marrë me në qafë një familje, e ki marrë në qafë një djallë tri, ose një vajzë tre, ose... Banë me ta uve, shko me kërko falje të ato. Unë e di që ti i forti, i kit një ofshëm, i kit sudin, i kit milicin, i kit milistrin, i kit... Sko ligje. Në Amerikë ndodhë kjo, në Australi dhe në Gjermani, se sko së ndodhë vë së ne. Shto, që padrici, këtë dush në botë. Se do zotin këto padrici këna mësu prej tjerëve, së këna ditë. Ato filmat të Hollywoodit, e ke patë që të qka të rëgojnës? Sja regullon që është në edukaci, ku ta shofë edukaci, ajde, shkoj në hava, e bamba. Në filme, ke në patë filme, në Amerikë, e në Gjermaninë. Po, ta ube, ne du të mjë folë tire njerëzive që janë mëkatarë, që të pëndohën. Mjë të regu, anë e bërë që ke bërë nga bërë, Allah i më shirë shumë, ta falë. E në momentin që njeri ju pëndohët, do është të bekthejet ka Zotin, do është të Allah e Zot, edhe pas të e ma nuk ban nga vjen. Sepse i dënojmë njerëzit, o mirë të është, dënimin, se cili, si pas veprës edhe dënimi, mirë po veç dënimin, nuk o ilac, por edhe pendimi edhe taubja, është mendoj që ilac i më i mafë. Në tërë se vëzër, në të kri për sotë, në dhe që anë në regullu, edhe
Thot Allah subhanahu wa taala inna an-nafsa la'amaratun bisu. Pa dyshim, nuk ka dyshim se uni njerëzor, uni njeriu është dhe ka prirje për me bëu mëkate dhe gabime. Illa man rahima rabbi, përposa Allahu atë e ka mëshiru inna rabbi ghafurun rahim. Me të vërtet Allahu Zoti jon është ghafur, i fal gabimet dhe on rahim dhe i mëshiron njerëzit. Por në fund unë jam se vetë dhe juve, për çdo gabim mos e mendoni dënimin, por mendoni taubën. Mendoni një herë pendimin e pastaj dënimin. Se ka njerëz në botë janë të drejtë, e ka gabuar dhe shkon ndër Zotin vet. Tani po. Vallai, e kum gabuar vëlla, e kum po. Njerëz janë, e kum gabuar dhe që po ndër Zotin. Ka njerëz që se ne pranon këtë vërtetë dhe ik mundohet me ik. Allah një ditë ka me ra, dhe ka me e paguajt dënimin që e ka meritu. Por qëllimi janë është me bo taube, me kërku falit Allah subhanahu wa taala, se Allah i më shishim në falë. Inshallah Allah në uzan, edhe të gjithë dhe së bashkë të në gjelet në sënë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.